Zoti për të treguar se i madhi Zekeria dëshiron të të shihte një shenjë që e shoqja kishte mbetur shtatë zën, urdhëron e thotë, Kale Robbi Gjalli Eje, Kale Eje tuke Ella tuke limen nëse thelethet e jemin illa Romze, Wadhkur Robbe ke këthira, Wasebbi Hbilashiji ul Ibkar. Zekeria i tha, o Zot, bëj një shenjë për mua që unë të mësoj se gruaja ime është atë zënë. A i tha, shenja për ty është që tre ditë mos u flasësh njerëzve, përveç se me shenja dhe Zotin dhënë përmende shumë, bëj edhe të zbih, thuaj Subhanallah në mbrëmje e në mëngjes. Shpjegime. Pa mundësia Zekeriajt për të folur 3 ditë pa u penguar të bënte dhikër e tesbih është një gjë e jashtëzakonshme për të, që ai të kuptonte se shoqja kishte mbetur shtatzën me Jahjan. Fahri Razi u thotë se i madhi Zekeria kishte mundësinë të fliste me njerëzit gjatë atyre 3 ditëve, por Zoti e urdhëroi të mos fliste me botën, por të merrej vetëm me dhikër e me tesbih dhe ai sapo mësoi se shoqja kishte mbetur shtatzën, e çoi në vend urdhrin e Zotit. Me tregimin për sjelljen e Zekerias, qëllimi i Zotit është për të na nxitur neve që të veprojmë në atë mënyrë dhe ta falënderojmë Zotin në të tilla raste, pra kur të shohim pranimin e ndonjë lutjeje ose kur Zoti na fal ndonjë dhuratë të madhe, të falënderojmë Zotin duke kujtuar atë sa më shumë dhe duke pastruar atë nga çdo emet. Zoti për të treguar edhe urdhrat që i dha Mërjemes, urdhëron e thotë: "O idh qalet il malaikatu ya Maryam inna Allah istafaki wa tahharaki" Wastafaki ala nisa il alamin. Përmendo i dashurime dhe atë kohë kur me lekët i than Mërjemes, o Mërjeme, Zoti ty të ka zgjedhur për shërbimin në Bejti Muqaddes, të ka pastruar dhe të ka ngritur mbi gratë e gjithë botës. Shpjegime, si hariqet që përmenden në këtë ajet, zonjës së madhe Mërjeme ja dha Gjibrili bashkë me disa melek që ishin pransaj me fytyra njerëzish. Kjo ligjëratë së madhes Mërjeme me melekët ka ndodhur para sa ajo të merrte si hariqin se do të linte i san. Disa kanë thënë se me që e madhja Mërjeme nuk është profet, fjalët e melekve i ka dëgjuar si të ardhura në zemër, ilham, në ajet Zoti e ka përmendur dy herë me fjalën istafeki të zgjodhi ty për të treguar mirësitë shumta që ai i ka dhënë Mërjemes. Hazini dhe Razi u thonë se pranimi Mërjemes nga ana e Zotit për shërbim në Bejti Muqaddes, kur nuk pranoheshin gratë tjera për këtë shërbim, dërgimi ushqimeve në dhomën e saj, mos pasje të përmuajshmeve dhe e gjakderdhjes pas lindjes, hajdi dhe nifasi, bisedimi saj me melekët, pastaj lindja prej saj e të madhit i saj janë jashtë rregullit normal, hedhja poshtë shpifjeve dhe akuzave të jehudimve për të me gojën e isaj të porsa lindur e të tjera ndodhi, me të vërtet janë një mirësi e madhe dhe grade lartë që Zoti ka dhënë zonjës së papërlyer Mërjeme. Pra, istafaja e parë është prurë në ajet për theksuar se Zoti ka parapëlqyer atë që është në fillimin e jetës së saj, dhe istafaja e dytë është për të theksuar se Zoti ka parapëlqyer atë deri në mbarimin e jetës së saj. Zoti ynë thot në këtë ajet se ai e ka zgjedhur dhe e ka privilegjuar Mërjemen mbi të gjitha gratë e botës, pra kuptohet se Mërjemja është më e virtytshmja e të gjitha grave të botës. Por disa kanë thënë se fjala Alemin, botët, është për gratë e kohës së Mërjemes, prandaj nuk është e detyrueshme që ajo të jetë më e virtytshme se e madhja Hatixhe dhe e madhja Fatime. Kjo thënie nuk është aq e arsyeshme për shkak se ajeti e thot fjalën Alemin, botët, në përgjithësi. Ja Mërjemu knuti li robbiki, was gjudi i warkaj marra kja in. O Mërjemi i than asaj me lekët, adhuro Zotin tënd, bëj seqde, vëre bali në tokë dhe bëj ruku, për ulu, bashk me ata që bëjnë ruku, që për ulen. Kështu me lekët pasi dhan Mërjemi si hariqin, i mësuan asaj dhe detyrat fetare. Shpjegime. Meqense emri së madhes Mërjeme u përmendet edhe në ajetin e mëparshëm, përmendja edhe në këtë ajet është për të theksuar se në mes çështjeve ka ndryshim, pra çështjet e mëparshme ishin për edukimin e saj, të cilin e kishte marrë përsipër i madhi Zekeria, kurse çështjet në këtë ajet janë detyra fetare me të cilat është ngarkuar Mërjemja kur ajo arriti moshën kur duhej të edukohej edhe shpirti i saj. E madhja Mërjeme urdhërua në radhë të parë të adhuronte Zotin duke u lutur atij me përgjërim, pastaj urdhërua të bënte seçde që do thotë të falte namaz, më pastaj ajo urdhërua të bënte ruku, të përulej së bashku me ata që i përulen Zotit, dhe kjo do thotë të falte namaz bashkë me të tjerët me xhamat. Kështu urdhri i parë për të falur namazin bën të qartë se namazi mund të falet edhe vetëm, kurse urdhri i dytë thekson se namazi duhet të falet bashkërisht me xhamat. Zoti pasi tregoi ndodhinë e Zekeriait, të Jahjait dhe Mërjemes për treguar se këto njoftime vërtetojnë edhe profecinë e madhit Muhammed, urdhëron e thotë: "Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yahtasimun."
këto janë nga njoftimet e fshehta gajb që po t'i zbresin ty, po t'i bëjnë wahi o Muhammed, ti nuk e qenë pranë tyre kur ata hidhin short me pend se kush do të bëhej kujdestar për Merjemen, ti nuk e qenë pranë tyre as atëherë kur ata po grindeshin me njëri tjetrin për atë punë. Kuptimi, njoftimi që ti bën për ngjarjen ashtu siç ka ndodhur, megjithse ti nuk di shkrim e lexim, është një tregues se ti je i vërtet kur thua se je profet. Shpjegime. Pendët e përmendura në ajet është për pendët me të cilët shkruanin dietarët asaj kohe, kur ata hidhnin short, se cili shkruante emrin e vet mbi pend. Pastaj pendët i fusnin në trast, njëri fuste dorën në trast dhe nxirrte një pend. Fitues ishte ai që i dilte penda e tij. Ajeti tregon se ata i hidhnin pendët e veta, por nuk flet se si i hidhnin dhe ku i hidhnin, prandaj më e vërteta është ashtu siç u tregua më sipër, dhe jo ashtu siç thon disa se pendët është për shigjetat që lëshonin ata në atë kohë. Zoti pasi tregoi se ato ndodhi që u rrëfyen më parë janë njoftime të zbritura nga ana e Zotit Wahi, dhe për të treguar se si ishte dhënë si hariqi Merjemes për lindjen e të madhit isa, urdhëron e thotë: Idh qalet il malaikatu ya Maryam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al Masih wa Isa ibn Maryam, wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Përmendo i dashurim atë kohë kur me lekët i thanë, o Merjeme, Zotit të përgëzon ty me një fjalë të ardhur prej ti, të jep si hariqin për lindjen e një djali, emri të cilit është Mesih, Isa, i biri Merjemes, a i është me shumë vlerë në dynja e në ahire dhe është nga të afërmit tek Zoti. Shpjegime. Si hariq, Bisharët i thon lajmi të gëzueshëm. Zonja së madhe Merjeme, ja dha Xhibrili lajmin e gëzuar, por në ajet është thënë në numrin shumës me lekët për të rritur nderimin atij. I madhi Isa, meqense është lindur pa baba dhe vetëm me një urdhër të Zotit kun, bëhu, Xhibrili i ka thënë Merjemes, Zoti të përgëzon me një djalë të ardhur prej ti, kuptimi Zoti të jep lajmin e gëzuar që ti do të lindësh një djalë të krijuar pa baba me një urdhër prej Allahut. Mesih në gjuhën hebraishte do thot njëri uruar, Mesih është mbi emri të madhit Isa, emri i tij është Isa. Fjala Wajih do thot me shumë vlerë, pejgamberi i madhërueshëm dhe zotërues i gradës së lartë. I madhi Isa ashtu siç qenë në dynja njëri, të cilit i pranohi lutjat e Zotit dhe me vlerë, ashtu do tjetë edhe në ahiret me një gradë të lartë dhe do të ndërmjetësoj, do të bëj shefat për fajtorët, prandaj për të është thënë me shumë vlerë në dynja e në ahiret. Ajeti përfundon me fjalën o min el muqarrabin që do thot Isa është nga ta afërmit e Zotit, është nga ta pejgamber që kujdesen të kryejnë urdhrat e Zotit pik për pik, janë ulul azm.